pas ofertë. Pse mos me ndodhë te Vetëvendosja, çka është ai operim pi përgjegjësisë, abstenim pi përgjegjësisë. Diçka që është shumë interesant, qysh ka me ndodhë me aleancën, i ka 7 numra, mirë po, a thua do t'hjek dorë Ardian Gjini prej deputetit? Natyrisht që hjek dorë. Po, dhe më thonë edhe Daut Haradinaj ka hjek dorë, në qoftë se ndodhë që të propozohet për president zotri Ramush Haradinaj, këta dhe më thonë i lirojnë tre vende që ju krijon një hapësirë shumë të mirë të veprimit edhe në elektorat me listën e deputetëve që e kanë. Është shumë. Po ajo është çështje tretësore tani ne po flasim për përgjegjësinë politike këtu. Ministra ta lirohen edhe më shumë vende. Që thot Halili bërim interesant për temë tjetër. Është për një emision tjetër. Bërim, është për një emision tjetër. Unë e kuptoj, unë e kuptoj se po, unë e kuptoj, po unë jam i bindur që Aleanca ka me hi në qeveri. Nuk e di pse, diqysh sepse në bazë numrave që i kemi, edhe në bazë të mos ti e ke projektuar, ti ke thënë Vetëvendosje LDK AK. Po, sepse kështu po ndodh, po tash LDK a e plot, a gjysmë, cila LDK, nuk e di, sepse si duket po ndarja e që Pyetja më e madhe është Rama a ka gatishmëri nga zoti Kurti për të bërë koalicion se Kurti është më i madhi.